Rusia thot se ka zmbrapsur një përpjekje të zbulimit ushtarak Ukrainas për të joshur pilotët ushtarak rus që t'i dorëzonin avionët e tyre në Ukrainë. FSB-ja, Agjencia Ruse e Zbulimit, pasardhës e KGB-s, tha se Ukraina u ofronte pilotëve rus para dhe shtetësi në vendet e Bashkimit Evropian. Në një video të publikuar nga FSB-ja ruse, një burr që supozohet se ishte oficer i zbulimit Ukrainës, i ofron një piloti 2 milion dollar për ta dorëzuar avionin e tij gjatë një misioni mbi Ukrainë. Televizioni shtetëror rus pretendon se agjencitë perëndimore të spionazhit ndihmuan përpjekjet ukrainase. Pretendimet ruse nuk mund të verifikohen në mënyrë të pavarur. E kjo ndodh ndërsa mediat britanike kanë raportuar se dy nga pilotët më të mirë të Vladimir Putinit janë vrarë nga një raketë HIMARS në Ukrainë.